Përshëndetje, mirë se erdhët në ABC e pasdites. Faleminderit që jeni këtë transmetim të drejt për drejt. Jam shumë i lumtur, nuk e shpjegoj dot për dashamirësinë tuaj nga hëna në të premte çdo ditë që jemi në një transmetim maraton. Jeni po ashtu tejet aktiv në mediat tona sociale ku e keni përkëdhelur me të dhënat maksimale në YouTube, Instagram, Facebook të program. Ashtu siç unë çdo ditë përpiqem të kem copza të ndryshme të ftuarve, tematikave, personaliteteve të muzikës, të politikës apo edhe diplomat. Jam pafund i kënaqur që sot kam ambasadorin e Slovenisë në Shqipëri dhe bashkëshortën e tij. Thank you for being here. Jam me zotin ambasador, po ashtu me zonjën e tij jam me Peter Japel. Thank you for being on ABC e pasdites. Faleminderit shumë. Thank you. Jam po ashtu me zonjën e tij, me Renata Japel Marmulako. Faleminderit që je në program. Faleminderit për ftesën. Si është jeta e ambasadorit, e zotit ambasador në Shqipëri, e zonjës së tij, dashuria me këtë vend, me Sloveninë, gërshetimi i kulturave, gjithçka do të jetë pjesë e programit ton ku do të ndajmë edhe copza të përditshmërisë së tyre. First of all, së pari më lejoni t'ju qeras të mbushim pak verë e të bëjmë pak gëzuar në programin ton. It's for you. Faleminderit. Pak verë për miqtan, ndërkohë unë duhet falenderoj edhe Proper Wine që ka mundësuar verën edhe që janë gjithmonë miqtë e mi në program. Le të bëjmë pak gëzuar për këtë situatë të vështirë, duke shpresuar që viti që do të vi do të jetë shumë i mbar për shqiptarët, për slovenët, për të gjithë ne. Gëzuar, na vi sa më i mbar. Gëzuar, mirë se erdhat. Gëzuar. Qin për të gjithë shqiptarët, për të gjithë slovenët, për të gjithë botën, ndërkohë kemi një serë dhe ne degustojmë pak verën nga Proper Wine. Gëzuar të gjithë dhe rikthehemi pas pak. Që prej 2019-ës, Peter Japel është ambasadori i Slovenisë në Shqipëri. Për më shumë se një vit, ai jeton në Tiranë bashkë me familjen për shkak të pozicionit profesional të tij. Por kujt do t'ja merrte mendja që pas kësaj figure diplomatike do të shndronte një histori shqiptaro-slovene për t'u treguar? Renata Japel Marmulaku është vajza që do i rrëmbente zemrën ambasadorit të Slovenisë. Fati deshi që baba i saj të ishte shqiptar nga Kosova dhe nëna slovene. Një lidhje saj veçantë, po aq edhe domethënëse për ta. Një miqësi 10 vjeçare e tyre, e cila ishte e destinuar të shkonte drejt kurorëzimit të dashurisë, fije të cilat mbajnë lidhur 3 vende: Kosovën, Sloveninë dhe Shqipërinë. Duket që për të dy, vendosja në Shqipëri është një herazi mision, por dhe afeksion pas natyrës dhe traditës shqiptare. Ata dinë shumë mirë të ndërthurin kulturat, sidomos kur bëhet fjalë për ushqimet. Nuk mungojnë postimet në rrjetet sociale të ambasadës, ku dita kombëtare e ushqimit në Sloveni celebrohet me produkte shqiptare. Por jo vetëm kaq, sa herë që duhet mbështetje për kauza të ndryshme sociale, do të gjendet ndihma e çiftit Japel. Dhjetori magjik nuk mund të mbyllet për ambasadorin pa një mesazh urimi, jo vetëm për shqiptarët dhe slovenët, por për të gjithë njerëzit. Ju uroj Krishtlindje të gëzuara dhe në vit të ri të lumtur. Një urim nga ambasadori i Slovenisë për gjithë shqiptarët për një vit të ri e të bukur e të lumtur. Si është dita juaj, si është jetesa juaj, ardhja në Shqipëri, si ka qenë kjo vendimarrje politike, po edhe familjare. Ju do të vini në Shqipëri, si ka qenë për ju? Magnificent. E mrekullueshme, ishte mrekullueshme? Për mua ishte mrekullueshme të vija në Shqipëri. So it was when I decided to apply for a posting abroad, I put Albania on the first place. Kur vendosa të aplikoja për një post në jashtë, vendosa që Shqipëria të ishte vendi i parë që të aplikoja. Why? Pse ishte kjo zgjedhje e juaja? Pse vendosët të vinit në Shqipëri? Well, one reason is obvious. Okay. Një arsye është e It's dukshme. my spouse and this connection. Është lidhja që kam me Shqipërinë. Sepse zonja Renata në fakt, siç e tha dhe në insert, ka një lidhje sepse babai i saj është shqiptar nga Kosova dhe kjo e bën akoma më shumë të fortë edhe raportin me Shqipërinë, me shqiptarinë. Yes, you can continue. Continue, yes. And the other one was, I don't know exactly why, I was always attracted to Albania. Well, I'm old enough, I was born in Yugoslavia, and it was old Albania. And you knew there is a country behind the border, and it was kind of mysterious. When I was 18, I served military service. Okay.
in what is now North Macedonia, in Kumanovo. Let me translate now, yes, mund të më thuash? Ka dhe një arsye tjetër shumë të fortë që mua më pëlqen Shqipëria dhe vendosa të vija në Shqipëri. Një nga arsyet, përveç faktit që vendi është shumë tërheqës, është dhe se fakti që unë kam shërbyer si ushtar në ish Jugosllavinë. Let me say something. And momenti, mund të vazhdoj për këtyse, kur thamë po, do të shkojmë në Shqipëri. Për ju sigurisht është një lajm i mirë, sepse origjina është origjinë zemre edhe gjaku. Ishte një moment lumturie kur vendimi u mor që do të vini në Shqipëri? Yes, of course. Of course, it was not the first time I came. The first time I visited this country was in '93. Okay. Albania, and I had been visiting it until Kjo nuk është hera '95 parë. on several occasions. And I feel like life gave me a second chance because finally I will learn Albanian. Kjo nuk është hera parë që unë kam ardhur në Shqipëri, sepse hera ime e parë që kam ardhur në Shqipëri ka qenë në vitin 1993 dhe kjo ishte një arsye më tepër për të mësuar diçka rreth Shqipërisë dhe gjuhës shqipe. Dhe është kjo Shqipëria që ju tani jetoni edhe ndani çastet e tuaja të jetës, e të punës, ajo që kishit menduar? I have to say I feel at home here. I feel at home Fantastic. here. Maybe it's also because on my father's side of the family... Yes, I say also to my public. Yes, they are from Kosovo, but the ancestors had come from northern Albania. From the mountains, they had moved to a village called Marmula, close to Prizren, and from there on, two brothers had moved on further on towards Klina, to the village Dush, where my father comes from, and they took the name with them. So that's where Marmulaku comes from, the name. So I really feel like attached. home. Exactly. Home sweet home. Sorry, but it's home sweet home. It's both of love, Në yes. fakt ndjem se në Shqipëri që u kam ardhur ndjem se në shtëpinë time, për arsye sepse babai im është shqiptar nga një fshat Marmullak që është afër Prizrenit. Kështu që ardha ime në Shqipëri është të ndihem në vendin tim, në shtëpi. Faleminderit. Zoti ambasador, pritshmëritë tuaj kur tani erdhët, po punoni me shqiptarët, me staf shqiptar, po ashtu punoni e keni kontakte me diplomatë të tjerë, me politikanë të tjerë, është ajo Shqipëria e bukur që kishit menduar edhe që ju ngacmonte, apo është o zot Ermad një dhimbje koke? Well, Albania is even better than I expected, and I expected a lot, I have to tell you. It's one of the reasons to apply for Albania is also that I have very good Albanian friends, diplomats, that I met at one of my postings in Berlin, but already before in Vienna, and I still remember the stories they told me, and especially about the fruits. It was the cactus fig. Okay, yes, you are right. Fiku. And they explained it that way that I felt the taste in my mouth. I wanted to come here. It's very cool, let the girl translate, yes. Në fakt ka shumë arsye. Interesante shumë. Kam shumë miq shqiptar dhe ka një arsye shumë të fortë që unë vi në Shqipëri dhe kam njohur dhe jashtë shtetit, sidomos kur kam qenë në Vjenë, kur njëri nga miqtë e mi shqiptar më ka folur për një frut të veçantë që ishte fiku. Dhe vetëm duke ndjer aromën e kuptova se sa fantastike ishte. Dhe kuptuat sa fantastike ishte, puna ka nisur, raportet me kolegët tuaj si janë, me politikanët shqiptar, politika shqiptare, si ju duket në analizën tuaj? Well, I have excellent relations. It's the conversation, the discussion we have, it's always inspiring. I like this, Albanians are always in the mood to discuss, to explain, to argue. You know, it's very nice. Kam marrëdhënie shumë të mira me shqiptarët, sepse shqiptarët në fakt kanë shumë dëshirë të flasin dhe diskutojnë gjëra të ndryshme dhe janë gjithmonë në humor për të folur. Ka një ndjesi që keni thënë edhe kuptoj, edhe se kuptoj. Vajza ndërkohë mund të përkthej paralelisht, lutem që të fitojmë kohë televizive. Ka një ndjesi që pse shqiptarët ka shumë të lidhur për shembull me ambasadën amerikane, me zonjën e nderuar të ambasadës, ndërkohë me ju dhe me shumë ambasadorë të tjerë nuk kanë këtë lidhje të fortë publike. Do donit ju të ishit superstar i ambasadorëve? A superstar of Ambasadori in Albania? Honestly speaking, not. No, it's also I chose my job as a diplomat for several reasons, and one of the reasons is that in principle what you do is discreet. Okay. Yeah, and I don't want to be in the front. You show the picture with my minister. Yeah. You know, you are behind. You kind of
steer things, you advise, and this is what I like, but what is the most important with my job is the opportunities you have. The opportunity to be, at least for years, in Albania. This is what I appreciate very much. Mua më pëlqen puna ime dhe kjo është arsye pse kam zgjedhur këtë profesion. Më pëlqen të qëndroj në fshehtësi mbrapa dhe jo të jem përballë. Kështu mbase punët i bëjnë dhe më mirë. Kam 4 vite në Shqipëri dhe më pëlqen marrëdhënia që kam ndërtuar këtu. Renata, flasim pak për Renatën si një vajzë, një çik Shqipërie, çik Kosove, si keni ju raportet me gatimet, ndoshta një miks mes atyre të Slovenisë, ndoshta me atyre të Shqipërisë, është bashkëshorti juaj i përkëdelur se ka një zonjë që gatuan mjaft mirë ushqimet shqiptare? He's also a very good cook, I have to say. Yes, I saw it. He's You are more lucky with him. Yes, I am, definitely. Not just because of the cooking, of course, there are many other reasons as well. But yes, I like cooking. I also have to say we have a wonderful housekeeper. Yes. Who is from Berat. Oh, it's from my city. Exactly. Thank you for your information. Yes, yes, yes. Among several of her talents is also cooking. Mos më thuaj që gaton për shembull përshesh. Did you cook përshesh? Is a traditional from Berat? I didn't cook it, yes, but she made it, yes. So sometimes she cooks us some Albanian food. And actually she made this putica yesterday. Kemi një ëmbëlsirë që më kanë sjell, is traditional from Slovenia or from Albania? This is Slovenian. Traditional putica that Slovenia sends every year to the Pope also. Yes. Pope Francis, he loves this. He knows this from Argentina. Yes, really? Fantastic. From the Slovenian The name was? Potica. Potica? Potica. So I'm lucky to have potica. Jam shumë me fat që kam dhe një burrë që di të gatuaj, dhe unë vetë gatuaj shumë mirë, por jam me shumë fat që kam një bashkëshor që di të gatuaj dhe shumë mirë. Sigurisht që gatuaj dhe gatime shqiptare dhe i preferojmë të dy shumë mirë. Ka zonjën që kujdeset nga shtëpia nga Berati, po e ndihmoj edhe përkthyesën e cila i gatuam ushqim tradicionale. The story behind the stone? This is a gift by my Minister of Economy. Kjo është një dhuratë nga ministri im. After having a very successful and very nice visit to Albania, we enjoyed it very much. Also, the occasion was a little bit sad. It was after an earthquake, 40th of January, the tourism summit. Është një dhuratë nga një miku im ministër që ma ka dhënë mua pas tërmetit që të goditej Shqipërinë në nëntor. Dhe është një dhuratë shumë e vlefshme për mua dhe me kuptim. Thank you, faleminderit që e keni sjellë këtu edhe që ishte pjesë. Ndërkohë Amanda, do më ndihmosh, unë kam një surprizë për ju. Is a moment of surprises. Babam, I'm hard attack. We have some Albanian food we're going to try, and I need your points, 12 points in Eurovision from Slovenia to Albania. But no, just to taste. Do të jap disa pjata tradicionale shqiptare të dyve për të provuar edhe për të parë edhe se si kanë raportet me ushqimet shqiptare tradicionale. Në programin tim gjithçka mund të ndodh. Amanda, faleminderit shumë. Amanda është një nga mikeshat e programit. Do t'i testojmë. Opa, can you help me? We would have skipped lunch if we knew this. Do ta kishim lënë në drekën, tha Erman, nuk do kishim lënë në drek, but ne do t'i provojmë. E nisim me pasticën, can we try with the first pastice? Yes. You have? Unë gatuaj pastice, po, për vajza. Okej, për vajzën, për vogëlshen tuaj. E pëlqen ajo? E pëlqen? Shumë. E pëlqen shumë. Do të provojmë pasticën. Yes, the first is pastice. Did you have something similar in Slovenia with pastice? Jo. No? Jo? Nuk kanë asnjë gjë të ngjashme me pasticën. Can we try pastice? Pastice? And some comment from you. There are 5 foods there. Ju bëf të mirë. 5 foods there. Ka 5 ushqime, pastice, speca me gjis, ka pak përshesh, qoftë dhe patlıcan. Diçka për pasticën? How is pastice? Do you like it? Great? Lovely. Lovely. Shumë e shishme. We try speca me gjis. Një tjetër ushqim tradicional. And in the end, you are going to say which is the best. So you have the time to try. Degustimi, speca me gjis.
Lovely. You are going to say... I adore cheese. Really? E Yes. adoroj Biggest gjithë, fan, më pëlqen and shumë. Edhe speca. Edhe speca. I kemi në Kosovë, në Shqipëri, speca, Erman. We love speca. Okay. Për shesh, maybe you have tried from your housekeeper, that is from Berati. Yes, you can try. Po provoj një përshesh në fakt që nuk është asus në Berat, por është e shishme, pak qofte, dhe në fund kemi patlıcan të mbushur. You can try. Pra, zoti ambasador, zonja e ti janë duke provuar ushqime tradicionale dhe më pas dua të di which is the best from 5 of them. Patlıcani in the end, how is patlıcani for you? This is more from Elbasani or from where? Oh my God, you are so informated. Yes, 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 yes. And in the end we try patlıcan. Ambasadori është shumë interesante, është një kuzhinier mjaft i mirë. Ai gatuan her pas here në shtëpinë e tij. Dhe për këtë arsye doja që jo vetëm për të ngacmuar edhe në shijen e tyre të gjërave shqiptare, por edhe të japni një vlerësim. And in the end, 12 points from Slovenia goes to Albania in which of them? For example, you, which is the best? I will send you a written answer. The question is too hard. Është shumë e vështirë të përgjigjem pyetjes se cili No ushqim way, është më i I mirë. have to say one is who is the winner. Cila është më e mira? Çfarë ju pëlqen më shumë? Okay, I Pasdice? go for cheese. For cheese, no! I told you I adore it. Ambasadori Më pëlqen shumë gjith. ngordh vdes fare për speca me gjith. E dashur? Për unë është për shesh. Për shesh? Vajza si për mua, okay, kuptova, mirë, jemi në raport të speca me gjithë për shesh, mashallah. Vajza si ka raportet me ardhe në Shqipëri, me jetesën në Shqipëri, me ushqimet shqiptare? Can you say something for your girl? Daughter. She's having, I think, a good time. She has to get used to some taste. She doesn't like feta, so when I make pasticcio, I don't put feta. I put other kind of cheese. She has to get used to spezza. But no, I think it's a wonderful country for children. It's a good country. Really? Yes, because Albanians love children so much, and everybody is kind, and it's really easy being a foreigner here. Shqipëria është një vend shumë i bukur dhe shumë i mirë dhe fëmijët e mi e duan Shqipërinë dhe vajza ime do shumë Shqipërinë dhe ushqimet shqiptare dhe në fakt nuk ose e ka shumë qef pasticën dhe mundohem që të vendos një ushqim tjetër në vend të saj. Pa ndryshoj, po ashtu zonja nderuar tha që është e përkëdhelur nga mikpritja e shqiptarëve, nga fakti shqiptarët i duan shumë fëmijët, jemi të mirë në këtë drejtim. Zoti ambasador, kam një pyetje për ty. Zonja juaj tha që shqiptarët janë shumë mikpritës, unë besoj që e keni ndier. Ndërkohë nga ana tjetër, shumë moshatarë të mi të rinj duan të ikin nga ky vend. Ju ka shqetësuar her pas here kjo dëshirë për t'u arratisur nga Shqipëria ndikuar dhe nga situata? Dhe si mund ta jepte një mesazh një zotëri nga Slovenia që vjen në Shqipëri punon dhe t'japi një mesazh të rinjve që qëndronin në këtë vend? It's seeing Albania as a country, what it offers. It's the joy of life and food and people meeting. I imagine how sad it must be to be somewhere far away from this country, from your family. And I wonder what are the reasons that bring someone to leave the country. And this is, for me, it's one of the main problems. Zoti ambasador thotë që është nga problemet më të mëdha që ai ndjen për të shumë shqetësuese që shumë të rinj dhe në tërësi shqiptarët duan të largohen nga ky vend i mrekullueshëm, nga ky vend me një kulturë, me traditën e ushqimeve, me gjithçka tjetër dhe për të është një shqetësim i madh. Yes. Albania needs young people to stay here. Shqipëria ka nevojë për njerëz të rinj të qëndrojnë këtu. Just about to start the negotiations with the EU. Për të finisur dhe njëherë negociatat me And these are the negotiations about the future of the young people. Këto janë negociata për vendin dhe për të rinjt. Ju e mendoni zoti ambasador që Shqipëria do ta ketë afër ditën për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian apo e shikoni të larg, edhe si diplomat, edhe si politikan, po edhe si njëri që po jetoni në klimën e politikës shqiptare? Mendoni që është ende shumë larg, jemi shumë larg Bashkimit Evropian? Oh, it's relative. What do you say? Relative. It's in case of Slovenia, we can say now, from this point, we can say it was easy. But this is when I started my diplomatic career.
Në rastin e Slovenisë, mund të them që ka qenë diçka më e lehtë, edhe kjo ka ndodhur në rastin që unë ka filluar, në momentin që ka filluar karrierën time si një diplomat. And I remember, it was not easy. There were a lot of obstacles. Dhe me sa mbaj mend, nuk ka qenë diçka e lehtë, ka pasur shumë pengesa. In case of Albania, Në rastin e Shqipërisë, it's a process. është diçka që është në proces. Çfarë, për ta mbyllur këtë, sepse nuk dua ta bëj këtë bisedë kaq miqësore, kaq politik. Një mesazh për politikanët shqiptar, për kryeministrin ton, për ata që udhëheqin këtë vend, që të mendojnë kaq shumë për këta të rinj që të mos largohen, e ke një mesazh që duhet të bëjnë ata, një këshill ndoshta edhe miqësore, jo vetëm politike? Maybe friendly advice, not just like a politician, but friendly advice. If I may say, Slovenia is now part of the trio presidency. Okay. The first member of trio is just concluding their presidency is Germany. Slovenia është në pjesë E treshës, e drejtuese tani Gjermania, po. And Portugal is the second. They will start on the 1st of January. Dhe Portugalia është e dyta që do të fillojë tani në fillim të janarit. And Slovenia, as the third member of the trio, will take over in the middle of 21. Dhe Slovenia është antarja e tretë që do të nisë në prill. Trio as the whole Është e gjitha, tre antare. has in the program the enlargement as one of the priorities. Dhe ka disa prioritete të veçanta për zërimin e antarëve. And Slovenia itself, the enlargement, Yes. it's very high on the agenda. It's very important for us. Dhe për Sloveninë është një pikë shumë e rëndësishme në agjendën e saj. So we will work sincerely, Do të punojmë seriozisht. sincere, Yes, të to sinqert. push it forward. Që të vazhdojmë përpara. And the biggest help Dhe ndihma më e madhe që kemi to manage this për ta menaxhuar gjithë këtë situatë is to keep on, to continue with the reforms. Okej, Të vazhdojmë me reformat. Me sa duket kjo është kryefjala që thoni të gjithë ju, zoti ambasador, por diçka po çdon në këtë vend dhe reformat po ngecin. Mund ta përkthej vajza, por le të shpresojmë që reformat të marrë një drejtim. Yes, you can Can say I something. add Yes, something yes, yes. about the young people leaving? It's my personal view that it's good. It's so if young sad, people, it's- it's very sad. Yes, it's very sad. People tell me that they know. Also for young every Kosovo that week doesn't have opportunity to go in another state of UR. They are the only They can't that are travel. isolated. Yes? Është shumë e trisht që shumë të rinj po largohen nga vendi dhe këtë po e shoh dhe në pikpamjen time personale. So I think it's good if young people go work abroad, Yes. see how it is there, but if they come back. Mendoj që Yes, është it's shumë a good gjë e idea. mirë që të rinj të shkojnë jashtë, të punojnë dhe më pas të kthehen përsëri në vendin e tyre. If they have opportunity to come back, bring the knowledge, bring new ideas. We already have, I think, some of this. Është You diçka can see shumë some of this in Albania. është diçka shumë pozitive që të rinj të shkojnë jashtë, të mësojnë gjëra të reja dhe më pas të gjitha njohuritë të shpalosin në vendin e tyre. Më thoni pak për ta shtetësuar situatën, se jemi mes miqve, gota e verës, we can continue to drink wine. Qyteti më i bukur i Shqipërisë, ku keni qenë, e kë keni vizituar, keni thënë, oh, Ermal, I love it. Berat, for example. Have you been in Berat? Yes, we went Yes. just a couple of weeks ago, Aha. finally. And we loved it. Kemi qenë në Berat para disa ditësh dhe adhurojmë. We walked the Mangaleme, Oh my God, your name is also the name. Mangalem, kanë ecur në Mangalem, yes. and then we went over to Gorica, Kemi Shkuan shkuar dhe dhe në në Gorica, janë dy lagje karakteristike të Beratit, po shpjegon një Beratsak, and yes. we climbed the Kalayas through the pine You know woods. everything, But ngjiti kalan. we haven't been able to visit. We've been here since September last year. Aha. We had 2 earthquakes in first 3 months. Then when finally things normalized, Yes, the ata kanë ardhur dhe pandemic came. situata e tërmetit ndikoi edhe në agjendën e tyre dhe në jetën e tyre dhe më pas pasi të gjithë ne rikaluam këtë situatë, patën kohë ta vizitonin. So we started traveling actually only Yes, now. after the lockdown in spring. So nisur we have a të lot to see. Kemi filluar të udhëtojmë që pasi dolëm nga izolimi pas pandemisë. If I may, I personally adore Kruja. Kruja, It's very close Aha. because I visited it with my father in the beginning of the 90s. Mua më pëlqen shumë Kruja, e kam vizituar me babain tim në vitet 90. When it's still beautiful, I love it. And I don't know, maybe because it brings back those memories from course. there. Është një vend shumë i bukur dhe më pëlqen And from shumë Kosovo? base sepse më sjell kujtimet që kam pasur me babain tim.
Which city? Yes. Which city in Kosovo? My father adores Peja, maybe because his father is buried there, who I never met. He died when my father was young. So he has this attachment to Peja. Prizren, of course, is an obvious beauty. Peja, Prizren, qytet e zemre. Po, ka një dëshirë që i thoni bashkëshortit tuaj do mbaroj mandatin në Shqipëri dhe do shkojmë në Kosovë? Tamam. Tamam? Of course. Yeah. Of course, after go. Albania, we're going to work in Kosovo. We'll see. The first ambassador, the Slovenian ambassador to Albania, it's now ambassador in Kosovo. So now it's a tradition normal. We are going to Kosovo. Me sa duket është bërë një traditë nga Shqipëria, ambasadori i mëparshëm ka shkuar në Kosovë, kështu që ndoshta do të jetë i njëjti fat. Kemi was a disa joke. këngë? We were joking. Po bëjmë shaka. Oh my God! Finally, some jokes in this program. And now is the time for music, for wine. Ka ndërguar 5 këngë shumë interesante. I love it. I listen all the 5 songs. Shumë të bukura, shumë interesante. Some traditional maybe from your country. Ta dëgjojmë këngën e parë. Më ka nisur disa këngë zëmre, ambasadori dhe zonja e tij. Let me hear the first song. Le të dëgjojmë këngën e parë. Regjia ma luani pak. The song is originally from the 60s, like a Slovenian chanson, and it was remade by this group in the 80s. I don't know if your spectators could see the video of the singer Anja Rupel, who's still singing today, and how she's dancing like this, and our daughter loves it, and she goes in English. Kënga daton Nice që në lyrics. vitet 60 dhe është bërë një remake në vitet 80. Është një këngë që kërcehet dhe vajza jo në fakt e pëlqen shumë, është shumë ritmike. Këto janë 5 këngë që ne kemi zgjedhur dhe i pëlqejnë shumë sepse na kujtojnë kohët që kur ne jemi njohur të rinisë tonë. Pas 10 vitesh si miq, vjen zyrtarizimi i lidhjes tuaj, apo? Kismet. Ishte kismet, diçka rastësore. Ishte kismet, Erman. Më lëre ata, ishte kismet. I love her. It was kismet. It was the right moment when we Ishte came thjesht together. momenti i duhur. 10th anniversary in August. So, Married. Kemi 10 vjetorin e martesës tonë. can we go? Shkojmë te kënga e dytë, të dëgjojmë një tjetër këngë që çifti ka zgjedhur. Jepi. Are you a party people, let we say? The last party we organized and with the She's music laughing, I don't know why. we are listening to was the farewell party in Slovenia. And here we didn't have chance yet. Can I organize a party in your residence if you want? Can I be a PR of a party in your house, for example? Sure. Festa fundi që ne kemi qenë ka qenë në Sloveni. Për fat të keq, në Shqipëri nuk kemi pasur mundësinë të organizojmë një festë. Jashtë To kopsht. respect The pandemic, the the rules, situation, but we exactly. can You are make welcome. after pandemic, why not? Shkojmë te kënga e tretë dhe më pas shkëputemi në publicitet, dëgjojmë edhe këngën e tretë. this was our daughter's favorite song when she was 2. Kjo është kënga e preferuar e vajzës tonë kur ishte vetëm 2 vjeç. She discovered it on a train ride when an ensemble with harmonicas came, but it's a very known Slovenian song. Slovenia, They made yes. this kind of music popular, I think, in Germany, Austria. Është They një were këngë known as shumë the e njohur. Oberkreiners. They started in 1953. They sold 13 million records. Fantastic. They wrote 600 and something songs. Miliona disje, suksese të shitura, rekorde ka qenë ansambli me këtë këngë dhe jo vetëm. Vajza juaj përqendron këngë shqiptare ose ndonjë artiste të Kosovës? You should have seen her dancing on Kuqe Z. O zot. Do ta shikni. Yes, the whole night, really, she loves it. She has it in her blood, I think. Yes, Mendoj se ka It's një our gjë për daughter, saj. let we say, Mr. Ambasador. Yes, it's our daughter. Yes, përqen Kuqe Z, versioni Kuqe Z, ndonjë këngë nga Kosova, ndonjë këngëtar të Kosovës, se këngëtarët e Kosovës po bëhen shumë të famshme. Era Strefi, Dafina, ka ndonjë të preferuar? We haven't actually listened to. I should expose her to this music. Yes. Good idea, thank you. Nothing. Ne do të shkëputemi për pak, kemi pak publicitet dhe na lini o vlla të pim pak verë të lumtur. Rikthehemi pas pak. Jemi në studio, jemi me, jam i nderuar shumë në fakt që jam këtë transmetim drejt për drejt me ambasadorin e Slovenisë në Shqipëri, me zonjën e tij, kemi provuar gotën e verës, në fakt e kemi përfunduar. Dua t'ju ëmbëlsoj pak me disa ëmbëlsira nga Somek. There are, you can, opa, Somek is, you can pick, I know which yes. one he'll take. Ah, okay. He'll test now. Gjithmonë zonjat mendojnë për burrin, e di se çfarë do të ndihmoj këtë do të zgjidhni. Yes.
Bon appetit, bon appetit. Faleminderit Somek që mbërson të ftuarit e mi, gjithmonë nuk ka problem, gjithmonë është mirë të mbërcohesh në këtë program dhe Somegu është gjithmonë aty për të dhënë shihen e duhur edhe ja, duhet ta tregoj me kam okay edhe për logon. Thank you. Faleminderit shumë Somek. Ndërkohë kam një libër Përshëndetje nga Slovenia, një libër shumë interesante për një guid në Sloveni. Is a guide to go into Albania in It's a Slovenia? book about Slovenia. Okay. Like, yes. It's very interesting because it's in on the whole Albanian. country, Yes, është e gjitha në gjuhën shqipe, kështu që kush do ta vizitoj Slovenin, kuptohet kur të mbaroj pandemia dhe situata, mund të shkoj atje. Do duhet pasi të mbaroj pandemia, zoti ambasador, të kemi lidhje më të forta me Slovenin, që edhe shqiptarët dhe slovenët të bëjnë këto shkëmbime të vizitojnë njëri tjetrin. Do duhet të jemi vizitor më të shpesh të njëri tjetrit? We are just about to sign a memorandum on tourism cooperation. And the Slovenians, they discovered Albania years ago. I remember I read an article on people doing kayaking on the sea, the whole shore of Albania. And I was, that looks great. And for Albanians in Slovenia, yes. I think they would adore Slovenian spas. Okay. Ne kemi nisur të nënshkruajmë një marrëveshje turizmi me Shqipëri dhe Sloveni dhe mendoj për shqiptarët që do të vizitojnë Slovenin, do të adhurojnë span e vendit tonë. E njohin Slovenin, slovenët Shqipërinë, kanë një ndjeshmëri të mirë, fitet mirë atje për Shqipërinë, apo është akoma obobo Shqipëria? Si është perceptimi i slovenëve për Shqipërinë? Është një vend i panjohur apo kemi punuar pak, fale dhe punës suaj autoriteteve shqiptare? Është një vend tmerri apo pasioni, dashuria? Incredible similarities. Jam i habitur nga shumë gjëra të përbashkëta që ka Slovenia me Shqipërinë. Including the nature, when you look a Një nga gjërat picture e përbashkët of Valbona, është natyra, duke parë një fotografi të Valbonjës, më duket sikur ishte në Sloveni. Ka një ngjashmëri fantastike, thot, ka disa vende që ngjajnë. Vazhdoj pak me këngët, ecim pak me këngët. Can we continue with the song? Let's go to The Black Keys, Lonely Boy. And you were at the concert. I was in the concert, you were sick, On the same day. unfortunately, and I didn't take care of my spouse. I went to the concert. I'm sorry. Unë isha në koncert, pasi gruaja ime nuk kishte mundësi të vinte, Black Keys, ishte në koncert, zonja ishte But smur. I know she was happy for me. It's a group I know from before. With this song, with the album, they became more popular and Është një grup që unë e njoh për shumë kohë, është dhe albumi i këtij ka qenë shumë i famshëm dhe ka qenë shumë popullor. The origin is blues, and the basis is only one guitar and drums. Fantastike fare. Më duket mua, apo sikur në shihet tua jeni shumë të lidhur me jazzin, me bluesin? Not at all. Not at all? Jo vetëm. Eclectic. Okay, so cool. And in the end, në fund fare janë aq të mirë, sigurisht edhe për shkak se zonja e ka gjakun e shqiptarisë, kanë zgjedhur një këngë për kokën e këngës. Le të dëgjojmë këngën e pestë. Është fantastike, apo? Është një krenari. It was my choice. This I have to say I infected some people in Slovenia with Ramelahaj because I sent them this song. Ja kam dërguar të këngë shumë personave që njoh në Sloveni. All ladies, among them my mother, mother zonjave, and duke some përfshirë friends. maman time dhe shumë shoqërinë. Sepse Ramelahaj është një krenari për gjithë shqiptarët, të Shqipërisë, të Kosovës, është një zë e jashtëzakonshëm. And I've been a fan of Inva Mula for years. She has an angelic voice. Jam një fan se Inva Mula për vite dhe dashuroj zërin e saj. Keni ju ndonjë artist shqiptar të preferuar që ja ka indiktuar dhe bashkëshortja? Kemi artist që ju emocionojnë? Her name was Zana. Zana? Zana Nimani. Zana Nimani, Zana okay. Nimani, cool. and fantastic. Fantastic. And from Albania, from Tirana? Një favorite singer from Albania, Tirana. Muzika moderne, komerciale, dëgjoni, vajza juaj tha që ka dëgjuar pak, po ju keni ndonjë artist shqiptar tjetër preferuar të Tiranës? Another favorite singer from Tirana.
Yeah, I still have to discover. What I notice is the music production. It's very good. It's very professional. Më We do duhet have të zbuloj radio in ende our këngë të bathroom. reja dhe këngëtarë të tjerë nga Shqipëria, sepse ka një gamë të gjerë këngëtarë dhe muzikë shumë të bukur. Kjo është periudha e Eurovisionit në Shqipëri, zgjidhet kënga që do të shkojë në Eurovision. Ju e ndiqni Eurovisionin, këngën e Slovenisë atje, Shqipërinë, e ndiqni, jeni fan të festivalit evropian? Exists. And that's all. That's the answer. It's. Yes, Ermal, that's all. I expect we look at it closely when our daughter grows Yes, a little so- bit. But I liked the song in last year, 2019, before we came. I forgot the name of the singer. Leonida Malici, Ktheu yes, she Tokës. was calling people to come back, getting back to where You are very we were informative. mentioning. Ktheu Yes, I Tokës. love Kënga Very preferuar e strong. vitet të Malici. kaluar nga She's Shqipëria. one of my Yes. best friends, I'm telling this. Leonida të puthim fort. Ndërkohë kemi disa foto, gazetarja ime Bruna i ka me shumë empati, Ermal, do t'i vendosim fotot. Do të shojmë disa foto, and can I have your comments? Disa foto që ka zgjedhur Ambasadori, i shojmë tani dhe marrim disa komente, duke qenë se jemi drejt fundit të programit, se fluturon kjo koha një zot e di. Shojmë pak, jepi regjia. This? This is a gravura from Gani Lalushi, who's a Kosovar artist living in Slovenia. So he has also both. Is in your residence? Yes, we have it. We brought it. It's ours, and we brought it from Slovenia. Fantastike fare nga një artist i Kosovës e ka dërguar, ja ka dhuruar dhe është në rezidencën e tyre. Shkojmë tek një tjetër foto që ka kujtime në rezidencën e tyre. Fitojmë edhe kohë televizive. From this to another is your lovely home. Yes, we are very lucky with the house we have and with a beautiful garden. Jemi me fat për shtëpinë që kemi, për kopshin e bukur. Më pëlqeu shumë edhe pema. Is very interesting, the tree. It's an eco Christmas Eco tree. We collect these paper rolls Yes. from toilet paper and from the kitchen towels. And It's then we make fantastic. things with Po e them. prisja ta thoshte, kam mbledhur letrat nga letra higjienike dhe kam bërë këtë pemë shumë interesante. Mendova se ishte një ide e vajzës suaj, vajza juaj sa joj? Yes, she made it. I did the coloring and Peter did all the fine work. Again, it's him for the... It's fantastic. Mua For the creative më pëlqen shumë kur familja përfshihet, një pemë me letrat e tualetit në shtëpinë e ambasadorit është fantastike. Një tjetër foto, very cool. This, another photo, shkojmë tek një tjetër foto. I feel Slovenia, yes, a mask, yes. Yes. We love this logo. Is I feel love. everything now is dedicated to pandemic. We are po e rimodelojmë jetën tonë e ndjej Sloveninë, and is love. Yes. It's so cool. Besoj e kuptuat, ndjej Sloveninë, por ka edhe dashurinë aty love fantastike fare. This Design, Slovenian and Albanian, traditional. të miksuara bashk, dizajni me Slovenisë dhe Shqipërisë, are both in your residence? Yes. Okay. Carafes for water, for... Janë të gjitha në shtëpinë tuaj. Kemi tjetër foto, një tjetër kujtim ose moment nga rezidenca. Frutat nuk mungojnë. You love fruits. It represents a lot what we like about Albania. Which are your favorites? Kus janë frutat e preferuara? Shega, dardha, kakia. It's not darda, it's ftoj. Ftoj, sorry. This little tavolina we have from Kruja, actually. It's a tavolina me mangal and also some Albanian ceramics, so... Tavolina është nga Kruja, gjithmonë përpiqen të kenë elemente tradicionale në shtëpinë e tyre. Gjëja It's something we will take with us to Slovenia, not only the table and the plate, but also this taste. do ta marrim me vete, thotë, jo vetëm tavolinën, dhuratat, gjërat fizike, por edhe shijen e tyre do ta marrim me vete në Sloveni. Ishte diçka tjetër për ta përfunduar, një tjetër dekor festiv me sapash? Yes, this? Another eco-recycled You are kurban. connected with eco products, materials in your home? Yes. We buy, we go to organic and bio shops in Produkte Tirana. ekologjike të ricikluara e kanë shumë të rëndësishme. We recycle. I love it Yes, this. yes. Also Elsa from Ambassador Yes. from Sweden. Të gjithë, me sa duket, ambasadorët e huaj kanë lidhje shumë të fortë me riciklimin, do duhet ndoshta edhe shqiptarët të mësohen me këtë pjesë, kanë shumë dhurata. Këtë e keni bërë pashtu me vajzën tuaj? Your daughter helped with this? Yes, we did it together. It's all from things that were already used, apart from the little juniper branches and seeds. We got that walking in the Krabe I mountains kanë behind. gjetur materiale Yes. edhe ku kanë qenë në ultimet e tyre, kanë mbledhur ato copzat e natyrës. You have to say something or no?
Okay, I thought that you mendova se të kishit diçka për të thënë. Është e fundit kjo foto? Mbaruam? Yes, is diçka që e ruani me shumë fanatizëm në shtëpinë tuaj? Ka diçka që më ndihmon e ruani me shumë fanatizëm? A particular object. Yes, from Albania, from Kosovo, something traditional that you say, Ermal, don't touch it. I have to say we are quite minimalistic, and I'm not. Jemi shumë minimalist. Dhe në I'm not so attached. I don't. Ever since I had my daughter, everything else became not so important Nuk to jam me. shumë e lidhur me gjërat materiale, sikur që kur kam vajzën time, mendoj që është gjë më e rëndësishme që mund të jem e lidhur. Zoti ambasador, nëse nuk do ishit ambasador, nuk do ishit politikan, nuk do ishit një baba dhe bashkëshort kaq i mirë, do ishit një fotograf shumë i mirë? Don't know. My grandfather, he was a professional photographer. Gjyshi im ka qenë një fotograf dhe nuk e di, mbase do të isha. Okay, there are something else from your home? Maybe Yes? the glassware. The I don't let people touch the glass, yes. Gjërat për qencit nuk e lësh nga rezidenca edhe nga shtëpia. And we have a cat. This is also from Kruja. Keeps me warm. Nga Kruja e mbajnë të ngrohtë, është normale, it's the winter, it's very normally. You have a cat? We know 300 days of sun in Albania, but there are some cold days. E vërtet është kemi 300 ditë me djertha, po ka ca ditë ftohta Ermal. You have a cat in your home? We have a small cat. Kemi një mace në shtëpinë tonë. So we don't let her enter in some parts where we have the glass. So yes, getting back to your question, and she scratches us, not the furniture, luckily. This is the key to Berat, you know this, right? Yes, it was very... Also a gift from Lona to Peter for his birthday. Unë ju falenderoj me zemër, kjo është shumë interesante, another idea for having eco-bio things in your home. Something decorative for Christmas. Faleminderit shumë. Albanian. It's Albanian product. Yes, it's for Është this. një produkt shqiptar. Nga Shqipëria, unë dua t'ju falenderoj shumë. Thank you very much. I dashuroj këto programe kur diplomatët vinë në programe dhe japin copëza nga jeta e tyre. Sepse për mua është e rëndësishme që njerëzit t'ju shohin përtej politikës dhe misionit tuaj, t'ju shohin kaq të mirë sa jeni. Faleminderit që na kishit në Thank you, program. faleminderit shumë. Pas pandemis, me patjetër, do të shkojmë të bëjmë një fest tek shtëpia e tyre, tek residenca e tyre. Ne do takohemi nesër, do thoja unë, po çtua më Erman, nesër është ashtu, do takohemi të hënën në transmetimin tonë drejt për drejt. Unë duhet falenderoj shumë Bullgarin e Albania që mëson veshjen time, gjeni tek Top Tani Center dhe Ring Center. We love Slovenia too. Shihemi e dashurojmë po ashtu Sloveninë, shihemi të hënën. Faleminderit shumë. Thank you.